partia demokratike ka depozituar në policinë e tiranës një oftimin për mbajtjen e protestës kombëtare të datës një mbëdhjet shkurt në letrën dërguar dretorit të policisë të tiranës Tonin Vocaj, partia demokratike bën me medie se protesta do të zhvillohet në bulevardin të shmorë të kombit duke filluar nga ora 12.00, ku priten që të jenë të pranishëm dhejë në 100.000 protestues, më te i theksojt se partia demokratike do të angazhojt 200 rrinë për mbarvajtjen e tubimit. Tubimi do të mbahet në bulevardin dëshmorët e kombit, duke filluar nga ora 12. Pjesë marja do të varjojnë nga 80.000 diri në 100.000 protestues. Protestuesi do të grumbullohen në selin e partiz demokratike, sheshin në Tereza dhe sheshin Skanderbej dhe do të lëvizin në drejtin të bulevardin dëshmorët e kombit. Folëtorja do të vendoset në bulevard për balë kryo ministris. Persona që do të flasin në protest do të jenë drejtuas të partiz demokratike dhe përfajsuas të shoceris civile. Grupi i persona vendimës për mbarvajtjën e tubimit do të jenë rreth 200 persona me moshë mbi 18 vjeqë të pajisur me shenja daluese, shirit i bardhë me mbi shkrymin për mëtë. Në shkrysin e firmosu nga sekretari organizativi Selis Blu, Ervin Minaroli, dhe këson se motivi protestës është për të kërkuar doreqen e kryministrit Edi Rama, pasi ka vënë rezik pluralizmin, votën e lirë dhe demokracinë.